një intervistë e këndshme, nuk e di juve, po mund ta vendosim me shtyp pak më këtej këtë, se na u bën lëmsh. Atëre. Jemi gati për të kaluar në pjesën e dytë të programit. Në pjesën e dytë të programit ju e dini që neve çdo të premte në pas dancingu, duke qenë se gara në dancingu është bërë realisht shumë e bukur, unë gjithmonë e krahasoj me vitin e parë dhe për mendimin tim, ky është dancingu më i bukur ever, sepse është i kopsitur detaje, ka ritëm, ka energji, ka garbi, gjitha ka një çmim të madh që të kërcet kokës në një farë mënyre, por ka jurim shumë të mirë, moderimi është fantastik. Pra më pëlqen çdo gjë, e them këtë si jo se jam pjesë e Vision Plusit, nuk është se kam deklaruar gjithmonë, por këtë vit më pëlqen shumë. Dhe tani kemi dalim te një dyshe që në fillim ndoshta njerëzit thoshin që po jo, nuk do shkojnë larg. Po në fakt po shkojnë larg dhe po shkojnë larg si dreqi, edhe po vazhdojnë dhe janë në gjysmën finale, zonja dhe zotrin, janë Rovena Dilo dhe Elton Merja. Tuk. Si je? Moj gocë, si je? Si je, më quni, si je? Mirë. E, po si nuk plakesh, po si nuk... Po pse plisë, të keni 10 vjetë që prisin të plake, më kanë e remor njerës. Jo, se asë për tjere, po... Po me mua që keni? Tani, kur unë i kam qënë, buzqumësht, mund të ulem unë në vëndin e tokës? Ku të duash mund të ulesh, ndrojmë. Kur unë kam qenë një vockë dhe ne kemi bërë një këngë bashkë, dhe njerëzit ndoshta se mbajnë mend që ka qenë 2005. Po mirë, atëherë kam qenë në vockë, me vockë, shiti. Dhe ti atëherë çifshim diva dhe realisht ti je ndër diva dhe muzikës shqiptare. Dhe ti vazhdoni këtu dhe nuk plakesh. Ja. Ke bërë botox këto buzët ti ke bërë? Si të duket? Rovena, ti provoj pak buzët jon se janë si kështu. Jo, si ka bërë buzët, okay, në rregull. Gjë tjetër ke bërë? Asgjë. Po pse s'bën? Se s'ke nevojë. Ndoshta akoma s'kam nevojë. Duhet kem nevojë shumë kohë më vonë. Pse je si nordike, ti nuk je... Po mirë, kjo prash... Unë jam shqiptare nordike. Jo, po pse... Kjo më ruan... Race huaj, në sensi që... Pse më thoj gjithmonë këtë? Po të se ma shumë dukesh, edhe më erdi momentit atë publikisht. Jo, e ke thënë dhe erti të publikisht. E kam thënë? E po skleroza, se ne plakemi tjeri në vënd. O toke, ti e ndër balerinët më të sert, në Kojza, që do të që është e dancing, je i fiksuar për profesionalizmin tënd, dhe kjo është një gjë fantastike dhe ma kanë thënë shumë veta që për zanatin nuk ke kështu, nuk shef majtas djatas. Ajo nuk është e thjesht, do të thënë është... Unë jam shumë e thjesht. Nuk është e thjesht, jo. Ma shpjego pak gjithë rrugtimin, që kur ta propozuan dhe thamë të kërcesh me Rovenën dhe deri tani. Takimi parë për shumë, Rovenës i erdi shumë papritur, kur unë i thash, qomë, këmë, madhe mirë, sa të gjatë një. Që aty do me thëmë, lindi ajo kimia për të vazhduar edhe për të kaluar sa më mirë në dancing. Edhe me humor. Pastaj, ajo puna e profesionit është i qikë shu, se unë e kam e qikë trashguar edhe nga pedagogët e mi që më kanë thënë. Kanë qenë qikë diktatorë edhe normalisht, ajo për cilët edhe... është jashtë, për sëmës ditën e parë dhe 2, ditën e tretë, se dita e tretë është dita e vërtet, fillon zbutet tokja, dhe pastaj gjërat rritin më natyrshëm, më mirë për mua, jo për atë është gjithmonë mirë, dhe dita e parë që u lëret. Pile kam përshtypjen që kur lëret është e më i lumtur, se sa kur nuk u lëret. Thjesht dua që dalja e imja sa më mirë. Ka dalja e jotja në sensin kemi një Roven tashmë që mund të themi që i di bazat e qaqës, apo valsit, apo të rumbës? Kam përshtypjen se po. Tani, nuk e di, publiku e di më mirë, se ka pa më mirë ndryshimi nga javë në javë. Nuk besoj që vë kredon tënde në dyshime dhe gënjen. Në thuaj të drejtë, duket që e meriton që është këtu ku është si fillim njerë? Absolutisht. Unë kam thënë që në javën e parë që besoj shumë të Rovena për gjitha hapat e për gjitha përsa i përket kërcimit. Edhe përdërsa jemi këtu, do të thotë që ka arrit shumë mirë, ka pas momente që e ka lëshu, po e ka arrit. Punon shumë Roven? Ti, punon shumë? Muajin e parë, më dilte gjumi 3 herë natën. Ka i stresus është dancingu në sensin e... Po, unë po të regoj të vërtetën, a do të vërtetën. Dhe mamaja ime u bë shumë u shqetësua, sepse gjumi dilte nuk është se vija zilin ose në alarm. Dilte vetë në të njëjtat orare, dhe unë, ja, do ta dëgjosh. Dhe unë futesha në kuzhinë, mbyllja derën që mos dëgjonte kusuri i shtëpisë, dhe filloja bëja këngën.
ose momentin ku më duke mua më i vështiri. Vërtet bëje pa të kështu bëje lëvizje në Me shtëpi. pijama më bëja këngën në shtëpi. Në kuzhinë. Mes natës. Fantastike. 3 herë. 3 herë, njërë më dilte në rreth orës 3, njërë më dilte rreth orës 5, pastaj në 8:30, që unë jam njëri që konsiderojmë gjumash. Që s'm del gjumë, jam rehat. Sa orë bëni prova në ditë? 1, 2, kemi Po, bërë kemi dhe bërë 3, dhe 3 orë prova. kemi bërë dhe 4. Zhvar gjithmonë... Ka hyrë ajo sëmundja në sensin pozitiv të garës, a? Nuk ka qenë, problemi që kam pasur nuk kanë qenë me të tjerët. Dua, sinqerisht të them këtë, unë kam pas probleme me vete, pra nëse mua toke më jepte një ushtrim dhe thoshe që nuk e mirë, unë se kisha me të tjerët, se unë nuk dija ç'bënin të tjerët me veten e tyre. Unë kisha një problem me veten dhe me token. Pra doja që ky ditën e dytë ose tretë të ishte akoma dhe më i kënaqur se ditën e parë me mua. I ke marrë pozicionet e nxënëses kundrejt mësuesit dhe pse? Sigurisht ka momente që mërzitem. Shumë sot ka qenë një ditë që u mërzita, isha e lodhur dhe nuk mund ta përballoja vazhdimin e mësimit. E kupton? Dhe i thash, "Tok, jam shumë e lodhur, jam e stresuar dhe e ndërprem." Po zakonisht mërzitem, unë jam shumë sensibël, jam shumë njeri emocional dhe edhe pse e di që ai e bën për të mirën e të gjithës, unë prapë mërzitem. Unë nuk e kam në dorë. Kjo është çështje karakteri, çështje. Kështu që Si po shkon gara? E themi që po shkon mirë. Si e lexon deri tani garën? Normalisht, ne do fitojmë. Presim që të marrim kupën tur. Mendoni që do fitoni? Se të emrat nuk lakohenit. Pse jo, për shembull? Po sepse thuhet për shembull që ka shumë garë të fortë ndërmjet Florit, Dorinës, Zerkës. Këta trëmbëtojnë. Janë disa gjëra, le të themi, Mos mbajtë si do po të marr një rast thjesht kështu. Janë disa padjeshka që edhe balerinat mund ta kenë vështira me i bë. Kjo goca e bën, a? Duke krahasu vipet ose vipat. Okej, mashkulli ka tjetër gjë, se do mbaj femrën, femra duhet ditë të rri. Kështu që kjo është një vështirësi që Rovena ka kalu. Edhe normalisht është një vlerësim tjetër që mund t'i jepet për të gjitha gjërat. Se ju si që shifni, edhe e kam hollu i qikë, kupto? E ke hollu ata mënte? Ke humbu shumë kile? do gja. 6 deri në 7 kg. Të duket vetja 18 vjeç? Të drejtën. Tani, shiko, Se duket që ka një energji kërcimi që nuk e ka mund. Ka një problem shumë të madh me mu gjithmonë. Dhe në çdo vit jetës time më është thënë, "Ej, pse si gocë e re?" Po kjo ka ndodhur. Fred Kaxhenari ka thënë gjë shumë bukur një herë, thanë, "Këngëtare e madhe Rovena Dilo." Dhe Fredi thotë, "Unë kisha 4-5 vjet kisha ardhur nga Greqia dhe këndoja dhe kisha marrë emrin për një herë të madh." Tha, "Po si është e madhe me Rovena sa ka ardhur nga Greqia?" Unë gjithmonë jam dukur... Jo, se kam për duke, e kam në Po brëndësi. pikërisht pra duhet them që në skenë, duke që se kam kënduar këngë të mëdha me krahët hapur, jam dukur një njeri i madh. Po, jepa të perceptimin e rëndë. Dhe ndërkohë unë kam një energji dhe kam një, them, solaritet, besoj, që e kam gjithmonë konstant dhe kjo nuk, do të thënë, kjo kam përshtypjen nuk varet shumë nga vitet që kalojnë. Energjia e brendshme. Është një energji që kam përshtypjen domosdoshmë dhe do më shihni edhe pak gjatë kështu. Do jesh gjatë. Na bën mirë gjithë dhe pozitiviteti. Sigurisht. Si e shef ti garën? Pozitiviteti im, se nuk e di për tuaj. Po jo ti. Si e shef garën? Gara më pëlqen. Jam pak indiferente, pra nuk është se i shoh shumë, po ai tjetër, i shoh atje në moment, po pastaj unë i harroj gjërat. Pra kjo lakimi i emrave është pak fake. Okej? Po është fake sepse unë dëgjoj edhe gjëra matan ati rrethit që dëgjon ti. Pra rrethit që flet matan rrethit të ngushtë, që përpiqet të pompoj disa emra, është më i gjerë. Dhe sigurisht në të rrethin e gjerë, Rovena Dilo është brenda. Je brenda të... Sigurisht. Po sigurisht. Okej. Në qoftë se më ke parë, do thua sigurisht që jam. Unë nuk mund të jap gjykime se s'më lejohet për jetë rrethanave. Flas, ti vetë ke sheh konkurrent të fortë. Do më thënë, nëse ti do zgjidhet të fiton dhe dikush përveç teje, kush do të fiton? Nuk mund t'jap një emër, okej? Po finalist? Po pra, nuk mund t'jap një emër. Jo fitus atëre, finalist. Atëre finalist, unë mendoj... Një treshe që do ishte e denjë për të thënë që okej, këta ja vlejnë dhe meritojnë t'jenë në finale, që do i votoje, po e themi figurativisht. Atëre unë mendoj që një treshe shumë e mirë për në finale do ishte Rovena, Beatrix dhe Zerka. Dhe Zerka. Kërcimtarë, ata që jam në të gjitha gjërat dancers. Pyeta dhe Zerkën, dhe do të pyes dhe ty. Pyeta dhe Zerkën, duket sikur ka një klan kundër këtij Florit.
Ja, mos thuaj kështu gjëra, ja të lutem, mos ta provoko kot. Unë thash The Dancers, nëse e pse Flori dëgjove. nuk kërcen? Unë thash The Po Dancers. pse japin Florit atëra aq pikë, toke se ti je profesionist. Flori kërcen mirë? Për mendimin tim kërce. Do të thënë, plotëson, le të themi, pjesën më të madhe të figurës maskullore në kërcim. Po atëherë pse të ishte një finalist i denjë për shumë? Unë e tretë o zgjedhim, a the 5. Bravo, bravo. Kene drejt. Bravo. Të më bëjt i treshën tënde. Atë treshja. Paska demokraci në grup, më përqekin, gjyshe shumë e mirë. Duke përfshi edhe Rovenën, Po mi normale. jo normal, thjesht për shumë gjëra gjatë gjithë, sepse meriton, Okej, normalisht, Rovena? me emrat brenda. Do doja që t'ishte Ambra, Ambra? Jurgenin, edhe Flori me Lori. Edhe Flori me Lori, një treshe krejt ndryshe nga ajo jota, më përqenë kjo. Momenti, ti s'ke fituar asnjë koreografia më e mirë, Jo, dalim pak të kjo pjesa. Si ndjesh për këtë fakt? Se ti edhe koreograf. Tani fiton vetëm Lori? Qofse unë do thoja Ai është koreograf. Qofse unë do thoja aty për shembull që para 3 viteve unë kam dalë 12 javë koreografia më e mirë në spektaklin Dancing with the Stars. Si ka mundësi që po i njëjti person që po bën koreografi të vit, nuk del asnjëherë në 10 puntate. E ka fajin partnerja? Absolutisht. Ha? Absolutisht. Oh my god. Sepse pa djeshkat... E shifë se fytyrën e Roverës. Pa djeshkat janë të njëjtat. E ma pak. E ka shumë qemë reagimet e Roverës, i ka këshu, nuk i kontrolon, i vind spontane. Unë si jam këtu për të kontroluar spontanitetin, unë jam që të të bëjoj programin të bukur, në qoftë se do kontrollosh në çdo moment. Ti je fantastike, kështu ke qenë gjithmonë, prandaj përlese se i bje që të bëjmë lajka njëri tjetrit, se ne kemi shumë gjamë, se njerëzit se dim, Se ne kemi bërë famën. Kemi bërë famën dhe... Pse nuk je zgjedhur në asgjë? Si e gjykon? Tani, unë gjithën Ka i njëri diçka personale? Ndoshta. Ndoshta? Do të drejtën, ku ka qenë java që ke thënë, po këtu realisht e bëri balë, si s'ma dha mua, po ja dha sërish Lorit, apo... Parën dhe dytën. Javën e parë? Unë e kam thënë edhe publikisht. Edhe Zebeqiko ka qenë shumë e bukur. Edhe Grekja. Grekja ka qenë e mrekullueshme. Pavarësisht se normalisht ato janë hapa që tradicionale, si të bësh greke, si të bësh tarantel. I ke thënë i lirit veçma se ke pyetur? Jo, sepse s'kam pse. Me thënë, unë e kam thënë te klipi i natës 3, që do me thënë, më shpyetur që pretendon të marrë koreografin më të mirë e tjere, kam thënë qofse se kam marrë natën e parë dhe natën e dytë, s'pretendoja të asë njëra më. Sepse nata parë dhe nata dytë ishin për koreografin më të mirë. Me thënë, po të pysësh gjithë profesionistët, nuk e di atë kara... Jo, nuk kam folë. Po të pysësh gjithë, do t'jape një nga koreografit e mija. Kush e kupton, se që do të thotë koreografi kosht. Presupozohet që aji e kupton se është Tani e kupton edhe nuk e thot është i gjo. E kupton edhe e ma është i gjo tjetër, e kupton edhe ka qef me thonë, prap këto janë. Do më thënë e ke ndarë mëndin që ka një padrejt tjetër. Dikush sot më tha diçka të tillë. Ne kishim dje kërcimet me miqt. Po. Dhe çfarë rëndësi një? Shumë i lezetshëm kërcimi. Po. Edhe më tha, Rovena tha, numri vetëm që për mu shkëlqeu, tha, realisht, ishte numri juaj, që na bëri me të buzëqeshëm. Pse ju po duan më pak nga mu? I thash këtë nuk e di. Kjo pyetje bëhet. Dalim pak te kjo krimi, pse ti njeh garat prej shumë vitesh. Sigurisht, unë kam pasur dhe këngët më të mira dhe më kanë nxjerrë nga nata e tretë. Unë këtë gjë e di. Dhe tani, mos krijohet një vetë perceptim se rreth vetes, neve, po fuz dhe vetën, duke që se kam qenë ndonjëherë pjesë e kompeticione, rreth vetes kemi njerëz që na japin injeksion pozitiv, se nuk të thot shumë rrallë të thonë njerëz shumë të afërt, që të thonë një fjalë të keqe. Të tjerët të mbushin me një energji që ti ishe shumë i mirë, ti ishe shumë i mirë, më i mirë se kundërshtari. Jo, po pyes seriozisht. Atë neve e dimë që kemi qenë në kompeticione këngë. Kur ti ke një këngë realisht mirë, ti e di shumë mirë sepse ka një atmosferë. Krijohet një lloj backgroundi që të rrethon me një siguri pavarësisht se ti nuk mund të fitosh dhe vend parë dhe vend dytë. Mund dalësh dhe në vend tretë, mund marrësh një çmim interpretimi. Ama ti gjithmonë e ke ditur që ke pas një këngë të mirë dhe të fortë. Apo jo? Po kështu është dhe në këtë lloj kompeticioni. Pra kur ti ke kërcy mirë, ti e di që ke kërcy mirë. Dhe kur të vjen pak pik, ti pyet pse vun pak pik, sepse unë e di që kam qenë mirë. Pra unë e di që kam pas energjinë e duhur, motivimin e duhur, kam pasur realizimin e duhur. Perfeksionet nuk ekzistojnë tek amatorët, tek ne, tek asnjëri. Pra në këtë moment, bëhet pyetja pse.
Kjo është Përpara se të kalojmë në publicitet, nuk do e bëjmë lojën, kërcimi më i bukur që keni bërë. Për mua kanë qenë disa. Po një që ke më emocion. Për mua kanë qenë, ta them 2, Po. rumba dhe salsa. Salsa, po për ty? Energjiku ka qenë roku. Roku. Po më i bukuri? Më i bukur paso. Paso. Tani, të dy, apo do ta bësh ti që dua një mesazh për gjysmën finale. Po, imagjinoje, është ai momenti se ti i ke qef këto pjesën e fantazi që janë, kësa janë 4 ngellën, jo, në gjysmë finale. Finale 5. 5, po. Janë 5 spote dhe është momenti ku ti do thua se cili nga ata do thot diçka. Përpara se, ladies and gentlemen, përpara se ty Rovena Dilo, do thot? Do themi diçka? Po. Kështu është? Imagjinoje tani një arenë të madhe dhe ti del dhe i thua kundërshtarëve dhe gjithë publikut diçka, që mund të jetë kërcënim, mund të Në një arenë titanësh? diçka titanësh, ta glorifikoj pak situatën. Te ajo kamera atje se kam interpretojmë edhe. Kamerë. Okej. Po mos i qesh kaq shumë sy, bëj që kërcënu, se di që s'të bën, s'të vjen atysh. Okej, Gati? rregull. 1, 2, 3. Tak, ka motor. Unë jam gladiatori i fundit. Ti, te kamera atje, gjithë atyre që, domethënë Ilir Shaqiri që s'të ka dhënë një çmim koreografia më e mirë. As balerina më e mirë. As balerina më e mirë. Se ky më ndërton. Atje, te kamera. Kur do bëjmë duet bashkë. Okej, publicitet, rikthehemi pas pak do këta ishin një çift konkurrent në Dancing with the Stars, që javi ishte Rovena Dilo me Token, që unë uroj suksese dhe ja kalofshi sa më bukur fund fare. Dancing është një super eksperiencë dhe të mëson shumë, kam përshtypjen. Dhe të vërtet të bën më të kompletuar si aty. Ju falenderoj dhe ju uroj suksese. Publicitet, rikthehemi me të ftuarit e tjerë. I kisha bërë Shqipërisë ca shërbime dhe dija se këto shërbime ishin të njohura, në mos të çmuara. Unë grita pra dhe shkova në Shqipëri, i bindur se do të gjeja një botë aq të pëlqyer e të hishme sa ajo që i kisha përshkruar të huajve. Zgjimi që i tmerrshëm dhe qesharak. Pas disa muaj shëtitjeve në mes tinguisht të thartuar e të parruar, një mëngjes të vjeshtës së 3 1913, mora në Durrës një bilet resmi të çuditshme dhe kjo bilet e shkruar turqisht e në një stil xhandari më urdhëronte. Të thyesh qafën e të shkosh me vaporin që niset sot për në Brindisi. S'kemi nevojë ne për njerëz si ty.